Pasngjarjes së ndodhur në uzinën e armëve në Gramsh, ushtria shqiptare është vënë në lëvizje për të kontrolluar bazat ushtarake në vend. Si pasojë e vëzhgimit, katër shtesa të tjerë këtë herë nga Çekia u ndaluan në tunelin që do dërgon në ambientet e brendshme të uzinës në Poliçan. Në fakt, uzina e Poliçanit ka tërhequr edhe herë të tjera interes për turistët e huaj që vinë në vendin tonë. Rreth një vit më parë, disa gazetarë nga Polonia erdhën në këtë uzinë për të filmuar pamjen nga ambientet e brendshme për të krijuar një dokumentar. Aso kohë në një material për 18 minutash, gazetarët bën një përshkrim të detajuar për ambientet e brendshme të kësaj uzine, si dhe për përmbajtjen e saj. Nuk ka mbetur asnjë makineri apo gjurmë të tjera të prodhimit të municionit. Pas gati 2 dekadash mos përdorimi dhe mungesë mirëmbajtjeje, shumica e pajisjeve të gërryera ndoshta janë të përshtatshme vetëm për skrap. Mundohem të marr me mend se për çfarë janë përdorur: kapredha, plumba, mali dhe fishek të përfunduar të kalibreve të ndryshme, në dysheme, tavolina dhe makina, thon gazetarët polak. Ata vizitonin vendin nga e gjithë bota, të cilat ishin harruar prej kohësh për të mësuar historinë e atij vendi dhe për t'u informuar. Në këtë episod jemi në Shqipëri dhe eksplorojmë një bunker sekret të municioneve nëntoksore komuniste. Gjetëm një granat hedhës, eksploziv dhe municione. Ky bunker ndoshta u mbyll pas rënjes së regjimit në 1992, shkruan grupi gazetarëve në kanalin e tyre.